Njëm këtu para juve ditën, ata që mi kanë vra shok të natën, kom paston para një 23 vjetës, kom e lo gurë për rëtëllu për me zbëllu, dhe tash ka arë fundi, edhe ju ka arë dhe atyre pak fundi, ju ka kolë bisti, po ju duke që ju kolë këtë dhe, po jes, ju kolë këtë dhe. Iftaj, krejtë rëst, ata Putinin, Miloshin e të zgjojnë, e në verin e titën, në qëtë edhe Hashimja, pe i broje në dvje këtu, se familje baraktarit të laur, sërë deri kruin. Jem den, baba den këtu. Kër i kumbrau në shkijet, aja Hashimja i ka thot pushkës kaka. Lovit i u konutbe, gani thoqit u konutbe. Pasha zëte, deklarate e gani thoqit, e ka rëthu familje njashori. Pasha zëte, deklarate e gani thoqit, e ka vra familje njashori. Ka më ardhë, mas një kuë, ka më morë veshkja. Kërë përthu, nëse vetë për Hashimin ka me e punu, qka do të thëtë kja? O, tash është problemi, ata e në mënu më më denigru, dhe në qashtu, qështë për mënu e në ata dhe në aty. Qarë mënyre me grafite? Ta tash jo me grafiteve, që dynë me do tjera pak më ndryshe. Cili beson në shumë? Në ajo një farë denigrimi. Hashime, që apë i bo Hashime, zë ata Hashime, dhe në qashtu. Cili beson se do të jetë ndikimi i deklaratës së Fadil Gecit në gjykatë speciale. Jo, jam gjykatë zonës, më më vendi çfarë bën atë gjykatë. Çka më çati unë me konkret gjykatë çfarë ndikon deklarata. As nuk jam prokuror. Unë jam qytetar i Republikës Kosovës, unë kam luftuar për lirinë e Kosovës. Babgjyshi jam ka luftuar para Babgjyshit Hashim Thoqit. Sinani Drizi ku la Japon gje kralit. A besoni se ja u kafshi mogjën deri në vitin 1956 shqiptarëve ta ti rriti. Sinani Drizi ai ranium kon kollashin, çfarë kollashin? Babgjyshi jam u komandant kollashin. Babgjyshi jam ja u kalon 74.000 kilometra komunistave ata kanë mbrunë 28.000 kilometra Shqipërinë dhe ata luftuan në patriotë na traton. Merreni me men çfarë patriotizmi bëj këta. Jo, mre, nuk për njëna e friksum se kërësnum, po, unë i thashtë dhe policis, gjithka që mund nga vjen mas kësoj e ka një emen, e ka një adres, dhe ne dim ko është e adres, te Hashimja. Dhe mund të dyshen të këtë? Ja, s'ki, të tërë këtë, që a kjena me dyshu, për ka ka vula e të? A i lëdhe, për ka ka vula e, a gjithë është dorë të rëtrisë, një dorë të Kosovës, ka thot që jetë mirë. Pës Hashimja s'për i delë bashkë mirë. Ja, s'ka vula për Jakub Krasniqi, kurgjë, ka thot Jakub Krasniqi, ka shumë libra, ka thot s'ke, s'ke, rrano, kjo kaqë. S'ka thot për Jakubin, kurgjë. Shënë e gjykatën speciale, si në një loj... Jo, jo, unë është Amerikën. Unë është Amerikën si përpjekje për drejtësi. Gjykatën speciale ka bo Amerika, ju që pëtë dani. Po më më kuptua, gjykata speciale ka bë Amerika. Atë ju mundu që kush ju ka emrin që të bën Vivana, që kanë që i kanë bafir me bim mish bon, po tani zgjuajshin. Është diskutuar disa kredibiliteti kësaj gjykate, të marr parasysh që ka marrë dëshmitar edhe serb, edhe ej, ata dëshmitar serb. Ata e kanë vënë në Serbi. Unë ata e kam njëk për Kosovë tek në vitin 1999. Unë jam ai që kam njëk për Kosovë, jo Hashimja. Hashimja ka dalë në kry dhe veprave të mia. E, ajo LPK-ja dhe omë LPK-ja që tha Fadili, ato e në realitet, unë e kërkush me imë shetë. Si do që tjetë, na jem këtu, ditë e natë, na jem këtu, unë nuk i kipi Kosovë për Hashimës, unë jem këtu, liria nëse ko emni në Hashime... Pse për i tu Hashime? Po që ashtu pëthojnë, se dhe më thonë, liria ko emni, ata një njëri, o, që, aj për një njëri ka folë atje. A kene me ndë biletë kemi pagu vetë. Ti ku thua aty nëse du biletë, ti më pagu se tani ju thënë ke por pore. E unë kemi pagu biletën vetë, hotelin vetë, vis më shumë thirrshin. Çi son krosin në rrugë pa letë sot shkoj atje. Ata serum kanë thirrë unë, nuk e bëu sepse unë prokuria e Republikës Kosovës.